nuevo Deluxe Resort. Një prej resorteve më të bukur, i cili ofron jo vetëm martim dhe qetësi për ata që duan të pushojnë, por edhe shumë shërbimet e tjera, si pishina për të gjitha moshat, dhoma fjetje, bar, restorant, pizzeri, këndëlorash, si dhe parking. Deluxe Resort, aty ku pushimet tuaja mbesin gjatë në memorien tuaj, i dëvuar dhe ndërtuar për të ofruar komoditet klienteve. Shërbimi dhe cilësia, prioriteti ynë, jemi shumë pranë jush, në adresën rruga Leshë Ngjim, kilometri 2. Nuevo Deluxe Resort, feel the difference.